tekst autorial nga Derek Chollet, këshilltari i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe Gabriel Escobar, i dërguar i posaçëm i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor, i publikuar në mediat koa.net dhe Kosev, ata kanë bërë thirrje përsëri për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, ndërsa treguan çfarë është asociacioni në të vërtetë. Në fakt, kjo duket se ka qenë pikërisht edhe molla e sherrit, apo patatja e nxehtë, ajo e cila ka agravuar situata në veri të Mitrovicës, ku sigurisht në krye të herës u identifikua sigurisht e vetëm çështja e reciprocitetit të targave, por me sa duket ajo çfarë është më thelbësoria është asociacioni. Ndaj do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Anton Berishën pikërisht për të kuptuar se çfarë do të ndodhe dhe pse kryeministri Kurti nuk ka qenë pranishëm ditën e sotme. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Berisha, çfarë ka ndodhur? Të paktën ai sa ju keni mundur t'i vëzhgoni. Po sigurisht edhe në kuadër edhe profesionit tuaj si diplomat, apo si ish zëvendës ministri i jashtëm, kur flasim për çështjet e jashtme, dim shumë mirë edhe sa të kujdesshëm do duhet jemi në diplomaci për të arritur një lloj konsensusi mes palëve. Çfarë ka ndodhur ditën e sotme në Prishtinë? Po në fakt ajo çfarë pritet të ndodhë që është më interesante është takimi i ftuar nga ambasada amerikane për të diskutuar asociacionin, ndërsa sot ishte një uvertyr, një parahymje, ku Instituti Gjerman ka bërë një draftim të statutit të asociacionit dhe në cilën kanë marrë pjesë përfaqësues të shoqërisë civile, ekspert dhe politikanë të profilit më të ulët. Por ajo çfarë është më e rëndësishme, siç thash, është takimi nesër në ambasadën amerikane. Tani, zoti Berisha, edhe për të bërë një retrospektivë, për të kthyer pak pas në kohë, edhe në përmjet jush edhe çfarë keni mundur të ndishni hap pas hapi edhe për shkak detyrës. Cili ka qenë qëndrimi i më hershëm i zotit Kurti sa i përket asociacionit dhe që sot është bërë patatja e nxehtë pikërisht mes dy vendeve? Po, unë, zoti Kurti është në garë me Abazovicin, kryeministrin Malit Zi, se cili është më manipulant politik se tjetri. Praktikisht gjithë karriera e tij politike është e mbështetur në manipulim, në mashtrim dhe në demagogji dhe në dokrat e tilla dhe tilë ka qenë edhe kauza që ata e kanë quajtur Zajednica, pra asociacioni nuk kalon dhe ky ka bërë një shtrembrim total të procesi duke mohuar realitetin dhe duke mohuar procesin dhe duke mohuar ose shtrembruar përmbajtjen, sepse Kosova ka fituar pavarësinë falë Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian në të ashtu quajtën pakot e Atisarit, në cilën natyrisht përveç të drejtës së Kosovës për të qenë shteti pavarur, ka pasur edhe detyrime për demokracinë, për qytetarët dhe për qytetarët e etnive tjera, jo shqiptare, që kryesisht ishte fjala për sërb, por edhe komunitete tjera. Dhe aty janë paraprakisht edhe dispozitat për të drejtat e tyre të veçanta, apo si quhen diskriminim pozitiv, dhe një ndër to është edhe ideja e asociacionit. Kosova si shtet i pranuar nga këto demokraci dhe në procesin e dialogut me Serbinë që bazohet edhe në rezolutën e Kombeve të Bashkuara dhe në kërkesën e vetë Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian, është arritur edhe marrëveshja ashtu quajtur e parimeve të përgjithshme në vitin 2013 dhe 2015, në cilën parashihet edhe asociacioni. Por pa hyrë në detajet e përmbajtjes, ajo çka është thelbësore është se cili do të jetë formati dhe përmbajtja e saj e asociacionit, është dispozita kryesore, thelbësore
që çfarë do asociacioni që krijohet duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Përderisa Kurti gjatë gjithë kohës e ka keq interpretum qëllimshëm se gjoja asociacioni është diçka që prek kushtetutën e Kosovës, funksionalizimin e shtetit, sovranitetin e tjera tjera. Dhe ky zaten me këtë Por me në fakt, diskurs, atër, me këtë këtu ndalin fakt, politik, zotë Berisha. Po, me këtë diskurs politik ka ardhë në pushtet. Por ndërkohë, në kohën kur presidenti i SBA-ve George Bush përshëndeste Kosovën si të lirë të pavarur dhe që donte që edhe ky vend ishte po as demokratik sa që janë shtetet bashkuara të Amerikës dhe teksa kërkonte që Kosova të plotësonte standarde demokratike si çdo vend tjetër euroatlantika, a nuk nënkuptonte ai se edhe kushtetuta e një vendi duhet shkonte për shtatë drejtave themelore të qytetarëve kushdo qofshin ato të çdo etnie. Dhe pse tani asociacioni interpretohet nga zoti Kurti se do të binte ndesh me kushtetutën e vendit? Sepse zoti Kurti në shpalljen e pavarësisë dhe në qëndrimet e presidentit Bush, edhe kam thonë edhe sot edhe një statut, status timi në një qëndrim, se ai zhagitej në për rrugë. Do më thonë, ai nuk ka qenë kur far faktori dhe në fakt ai s'ka rritur as ta mbaj vetën, sepse as njëherë në jetën e tij nuk ka punuar një punë për të djersitur, por vazhdimisht është marrë me mohimin e të arriturave të shtetit që ma vonë të të bëtë kryministri saj. Dhe ky manipulim i ti ka funksionuar për shkak të konsistencës dhe një varg arsyesh, por tash kjo është në kurthin e vetë. Do të thotë në kurthin që Zajednica, apo asociacioni, Zajednica është term slav, pa? Nuk kalon, do më thonë që është përdorë me cinizëm, nuk kalon, por tash ai nuk e ka mundësin që të manipuloj bashkësinë ndërkombëtare e mas paku shtetet e bashkuara, cilët përveç përkrajes që i kanë dhënë Kosovës dhe përveç kontributit jashtëzakonshëm, natyrisht që kanë edhe gjithë njohurit për procesin, për mbajtjen dhe ekspertizën dhe nuk mund të manipulohen prej një manipulanti klasik tipit balkanik që farë është Kurti. Me gjitha të zoti Berisha, pikërisht në këtë pikë ku jemi, ku edhim dhe qëfar ndodhi në Mitrovicën e Veriut, barikada, targat e tjere tjere, nuk do donim që të ndaleshim specifikisht aty, por tash më përshkak presionit të ndërkombëtarve, edhe Serbia bëri një hap pas, i detyruar kështu presidenti Vučić, të pranonte planin Franco-Gjerman dhe të pranonte edhe kushtet apo presionet të ndërkombëtarve. Si rjedhoi, u mendua dhe u paramendua se zoti Kurti tashmë e kishte topin në anën e tij dhe mund ta gjuante lehtësisht dhe të përfitonte kredite. Megjithatë, ju shpjeguat se zoti Kurti i ra bumerang e gjithë situata e asociacionit. Atëherë, nëse i ra bumerang, cilat janë humbjet që do të pësonte më së shumti zoti Kurti nëse e pranon këtë asociacion? Flas këtu për konsum të brendshëm politik, humbje të brendshme politike. Dhe si do paraqitej ai nëse pranon asociacionin në arenën ndërkombëtare dhe anasjelltas? Po shiko, unë si një gjenerat që më ka rënë gjithë pjesën më të mirë të jetës me kalu në procesin e asaj që farë ka ndodhur në këto 30 vite, dhe jo vetëm unë, po e gjithë gjenerata, ne kemë objektiv dhe kemë pas objektiv levizin e doktor Rugovës për liri, pavarësi dhe demokraci. Do më thonë, këtë trinitet i Rugovës si një studiu si Bogdanit dhe i demokracive përëndimore, praktikisht ka kriju një situatë pa besushme atë kohë që Kosova do të arri të shkputet për Jugoslavisë dhe të bërë shteti pavarë dhe i njërë nga demokraci dhe në partneritet me shtetet. Prandaj, unë nuk e kam halën e Kurtit se cilit do t'jetë konsekuenca ti politike, fatkesisht aje ka, vetëm atë halë. I vetëmi preokupimi ti është pikërisht pozicioni ti
në konstelacionet dhe në kurthën e vetë, që thash se ai më shumë se asociacionin e ka problemin e marrëveshjes finale të Kosovës me Serbinë. Unë nuk e di se çfarë zori ka ai dhe çfarë fshihet prapa veprimeve të tij. Ne e pam se çfarë zori pat kryeministri i Malit Zi që nënshkroi marrëveshjen me kishën ortodokse sërbe si një promotore e nacionalizmit sërb dhe mos njërë se shtetit të Malit Zi. Pra, ne propavine vetë Abazovici u pa qartë dhe doli qarta zi që ai punën për interesat e Serbisë. Pra, ajo që farë ne na intereson dhe besoj si qdo njerit përgjeshën të Kosovës në politika, po qytetarë i rëndëm, është pozicioni i Kosovës në raport me shtetësinë e saj dhe pozicioni i Kosovës në raport me garantuesit e pavarësisë saj që janë shtetet e bashkuara të Amerikës dhe bashkimi evropian. Ajo që farë është duke bërë Kurti dhe bashkëpunëtorët e tij nuk është në linjën e shqiptare dhe në linjën demokratike shqiptare, sepse Kosova 90% popullatës se përbëjnë shqiptarët, ajo më shumë po i përngjan një farë aliance me faktor ballkanik, siç e përmend Abazovici, tash pat edhe një deklaratë presidentit kroat dhe ku diun e forcat kaluarës të asaj që është quajtur Jugosllavi, dhe bashkëm po i përngjan një farë intifadë palestinese në këtë zelin e madh anti-amerikan të goditurit të vetë shtetit amerikan dhe zyrtarëve të saj, cilët nuk janë persona privat, po janë përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por, megjithatë, zoti Berisha, nëse do të ishte kaq e thjesht kjo çështja e asociacionit, atëherë, pse nuk u ndërmorë dhe nuk fillua negocimet gjatë kohës ku zoti Hoti ishte kryeministër i Kosovës? Ne dim në fakt se kjo çështje për asociacionin sigurisht u diskutua dhe u ushtrua në tryezën për arritjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Po aq, dim që e kemi të përshëndetur tashmë edhe një marrëveshje të nënshkruar në zyrën ovale gjatë kohës së presidencës Trump. Po pikërisht, zoti Hoti, në kohën e zotit Hoti, ne kemi pas edhe koordinatorin për dialogun pikërisht për këto biseda, zotin Skender Hyseni, që ka qenë edhe minister i jashtëm, dhe procesi i dialogut në atë periudhë ose pala kosovare ka qenë në pozicionet më të mira, pikërisht edhe atë që përmend ju marrëveshjen në shtëpinë e bardhë, dhe temet diskutimit ka qenë pikrisht njohja reciproke. Pra, procesi ka qenë në drejtim që normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë të ketë njohjen si kusht për marrëveshje. Dhe bashkësia ndërkombëtare, duke qenë që kemë qenë edhe në interakcion si pjesë e lidhjes demokratike, do të thotë në interakcion të ngjarjeve, dhe ky ka qenë pozicioni i Kosovës dhe zhvillimet kanë qenë në këtë drejtim. Po ndërkohë ndodhi rëmja qeverisë Hoti dhe pastaj fitoria zotit Kurti, i cili dialogun për njohje me Serbinë e ktheu prapa në dialog teknik me çështje periferike, siç ishin targat e ku dionet tema tjera krejt parënësishme në raport me marrëveshjen finale. Dhe ajo çfarë ka bërë Kurti dhe po bën Kurti është pikrisht ikja marrëveshjes së përgjithshme, e cila është garantuese për Kosovën që mund të del prej kësaj situate të që quhet në shah pat pozicioni ose të bllokimit total Kosovës, sepse tash ne kemi një bllokim total në gjitha aspektet, në gjitha fushat. Dhe ky zoti Kurti, si një pioner i enverit dhe enverizmit, praktikisht i konvenon kjo situatë, sepse
e vetë një situatë në cilin ai mund të qeverisë, sepse gjitha premtimet e tij për ekonomi, për shtetin e drejtës, se thashëm the, kanë dështuar, sepse ai as nuk ka aftësi personale, as nuk ka ekip që mundet me udhëhec qeverinë në drejtim të normal dhe të zhvillimit. Por ai ka aftësi vetëm për të polarizuar dhe për të krijuar armiq në gjitha anët. Atëherë, kur ju thoni për të polarizuar e krijuar armiq për gjitha anët, natyrshëm, lind pyetja, deri ku do të jetë durimi i ndërkombëtarëve? Aq më tepër që ata janë garantët kryesor për stabilitetin në rajon, aq më tepër sa i përket çështjes së dialogut mes Kosovës e edhe Serbisë. Gjithnjë themi ndër të tjera që durimi ka kufi, por në këtë rast, me ato çfarë ju renditet më sipër, deri ku do të jetë kufiri i durimit të tyre? Po mos ftesa zotit Kurti në takimin e nesër kryeministrit është goditja më e madhe që mund të jepet një kryeministri, një përfaqësuesi të një shteti prej Shteteve të Bashkuara, me pas ndërgjegje minimale politike dhe interes kombëtar. Kosovën Kurti është dashur të jap dorëheqje. Dhe pastaj izolimi i ti që dal nga dal është duke u rritur, izolimi i ministrave të ti pra për informat tuajen, ministrat qeverisë Kosovës nuk kanë mundësi me vizitu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe po ashtu njërë publike është edhe u bë publike edhe për ambasadorit ton në Shtetet e Bashkuara, kolegu tim Ilir Dyguloj, për nëshë një diplomat ndër më të mirë që kem, kur ka bërë qartë se dyrt praktikisht ambasada e Kosovës në Shtetet e Bashkuara ka me të blokuar për shkak të masave të qeverisë amerikane si kundër përgjigje ndaj veprimeve të qeverisë Kosovës. Por kjo shkon në dëm të qeverisë, po edhe të vetë Kosovës, por kjo është ajo çfarë mund të bënë Shtetet e Bashkuara dhe shtetet evropiane, dhe i takon popullatës Kosovës tash me reagu dhe me kriju opinionin publik dhe një mas kritike që me definu a duam të shkojmë rrëth izolimit total për hirë të një ambicjeve të një personi ose të një agjente të një personi, dhe apo duhem të zhblokojmë situatën. Por duke pas parasysh se historia e shtetësisë Kosovës sigurisht është lidhur me pjesëmarrjen sidomos amerikane dhe evropiane, si e bën qartë edhe zyrtarët amerikanë që nuk do të lejojnë një person ose një subjekt politik, duke aluduar qartas në Kurtin, që të bën pengesë e detyrimeve ndërkombëtare të shtetit Kosovës, që nuk ka implikim vetëm brenda Kosovës, po ka implikim edhe për gjithë rajonin, duke marë parasysh edhe situatën kritike që ka të bëjë me luftën në Ukrainë. Kështu që në parametrat e tillë, roli i Kurtit është minor dhe i pamundshëm, por në jetën e mbrëmshme të Kosovës do të thotë mund të na, si thotë populli, nxihet jeta me rëmjen e vazhdueshme të standardit jetese, sepse Kurti ka ardhur me premtime të rrejshme që në ekonomi do të ketë ngritje, do të ketë ulje shumë dhe ka ndodhe kundërta. Dhe keni drejtë, në fakt, që do duhet që në një moment tjetër, ndoshta mos ja dedikojmë të gjithën hapësirën pa diskutim që ka shumë rëndësi edhe arritja e dialogut edhe marrëveshjet në përmjet edhe ndërmjetësimit të ndërkombëtarve, por po kaq do duhet që të bëjmë edhe një vëzhgim të situatës dhe të menaxhimit të krizës ekonomike si derivat i luftës në Ukrainë. Faleminderit shumë për këtë bisedë, është gjithë një knajsi dhe sa ne të mundemi do të pasqyrojmë gjitha informacionit që vinë nga Kosova dhe pse jo do të analizojmë ato në mënyrë periodike së bashku. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Unë ju falenderoj për vëmendjen.